Adel tani është koha që ta kemi mësafirin në studio, si që përmendëm edhe në fillim të emisionit, është ky gripi cili po na shoqëron kohëve të fundit, edhe që po ka pacientë cilët po e kalojnë disa me vështërsi, disa me lehtësi, por që doktori do të na tregoj më shumë rreth këtij gripi sezonal, ku të ftuar grip sezonal, i tham, ku të ftuar e kemi Valdet Hashani, i cili është edhe kryeshef i qendrës kryesore të mjekësisë familjare dhe do të diskutojmë më gjersesh me të mirë më gjesë dhe mirë se na irde. Mirë më gjesi, faleminderit për ftesën. Faleminderit që jeni bashkë në studio të emisionit Hashtag Gjesi, edhe që të na informoni neve dhe gjithë publiku në rreth këtij gripi cili po na shoqëron, edhe që po kemi vështërsi diri sa po e kalojmë. Çfarë të fillojmë drejtë të gripi, çfarë është ky lloj gripi, doktor? Apo... realisht, fillimisht faleminderit për ftesën, për interesimin dhe për shëndetje për shikuesit e të shtatshit. Në fakt, këto ditëve të fundit, mos them javën e fundit, por në veçanti, këto 4-5 ditë të fundit, kemi një fluks shumë atë madhë të pacientve, të cilët kanë pothuaj se simptomatologi të njëjtë, që i përgjigjet simptomatologisë gripit sezonal, dhe bazuar në këtë, besojmë që është grip sezonal, edhe pse për shpalljet epidemisë ose gjendjeve tjera, jenë organet kompetente, që si që është Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik. Mirë po ne, kur them ne, po flasë 33 njësit e qendrës e mjekësisë familjare në kuadër të Prishtinës, ose qendrës kryesore mjekësisë familjare, me njësit e saja, kanë raportuar rastet pacientve me simptomatologi pothuajse të njëjtë, të cilat kanë përfshi grupacionet të ndryshme, përfshi prej fëmijëve e deri në moshat e shtyra edhe personat që kanë probleme kronike, domthonë janë të përfshira të gjitha grupacionet ose grup moshat me këtë lloj infeksioni. Simptomatologjia që manifestohet i korespondon ose është në korelacion me ato që e quajmë ne grip sezonal ose viroz, me që edhe dhënia antibiotikëve që ka ndodhur tek disa pacient nuk është se e ka rregulluar statusin e tyre të shëndetit. Mirë po, kjo nënkupton që këta pacient nuk duhet marrin antibiotik, edhe si këshill që në fillim, që pacientët mos të marrin antibiotik pa përshkrimin e mjekve, me që antibiotikët nuk kanë ndikim tek virozat. Dhe më thonë, simptomatologia zakonisht që manifestohet është temperatura, rjedhje hundësh, dhimbje muskulare, dhimbje koke, lodhje, plokshti, mirë po në qofë se manifestohet me infekcion të traktit respirator, qofë të poshtëm ose të sipërm, atër manifestohet edhe me koll, që kolli fillimisht është pasekrecion, ose kolli thot, kofsika, ose që shquhet, ndërsa mas disa dite ai manifestohet me një koll që është shumë produktiv, edhe kemi shumë pacient që vinë në fazat pak më avancuara të smundjes, me që nuk kanë përdorë asnjë terapi, kanë tentuar ose kanë provuar në shtëpi, edhe përdorin, në këto raste zakonisht përdorim ose kem përdor edhe terapi pak më të avancuar, edhe i kem majtë ta pacienta për qëndrim ditor për në një infuzion ose të ngjajshme. Këto për cekim me qëllim që pacientat të cilët janë për me marë infuzione, atë e ordinon mjeku, i cili e kontrolon atë pacient, e jo si shkemi pas raste, ose në fatke si shkemi edhe ende raste, kur shumica ose numëri caktuar i pacientve vinë me vetë vullnet edhe kërkojnë marjen e infuzioneve. Fatke si shkë numëri infuzioneve kohën e fundit është rritur, jo përshkakt përshkrimit thasht të mjekve tanë, po edhe përshkakt të përshkrimit të specialistave të lëmive të ndryshme, përfshi këto edhe praksën private, ku fatkesisht ata pacienta infuzionet nuk i marrin ato institucione private, fatkesisht edhe vinë të gjithë në qendrën kryesore ose në njësit tona, edhe ashtu të ingarkuara, t'ju themi se këto 3-4-5 ditë e fundit nuk kemi pas asë një shtrat gjatë ditës të lirë. Edhe shumica e pacientve, me qka edhe ju kërkoj falje, ndjes për pritjet që i kanë bo, po jo për shkak të dëmë thonë neglijensës ose mos punës e personelit qëndëcor, po përshkak të te ngarkesës ose mi ngarkimit të institucioneve tona për përshkrimin e këtyne infuzioneve që i kanë marrë në institucionet tjera. Po, doktor, e bët këgja një përfshirje të gjitha informacioneve rrëth këti gripi, por që unë do të ndalim pasi që shumica prej pacientve edhe po testohen, po bëjnë teste, që nga kam bëjnë ndërsa prej pjesës kohës e Covidit, edhe që po rezultojnë të jetë
të jenë pozitiv, edhe që tani disa prej pacientëve edhe po i konsiderojnë se është COVID. A na tregojnë, a na sharon këtë më shumë për publikun që të mos ketë shumë panik ose është jena mësu me këto gripe sezonale? Pyeti shumë e vend. Edhe realisht deshte me bo edhe këtë përshkrim edhe në tardmën, po me që e shtrove pyetjen më herët, po e spjegoj se edhe prej kolegëve tonë, cilët janë testuar, do më thonë mjek dhe infermier tonë, kanë rezultuar në COVID pozitiv. Do më thonë, virusi i SARS-CoV-2 është prezent tek pacientët tonë, edhe mirë po kjo nuk është asgjë shqetësuese, me që edhe në një emision prononcimi u thashë se sensibilizimin të cilin e kemë bërë në përmjet vaksinimit të regullt, që Kosova e ka 1% jashtëzakonisht të mirë të vaksinimit, edhe për shkak të kontaktit të vazhdushëm që e kemë pas kalimit të pandemis, SARS-CoV-2 ose COVID-19 tani hynë në grupin e virozave ose gripeve sezonale, andaj edhe nuk është që mund të shkaktoj probleme shumë të mdha. Këto i apostrofojmë sidomos për personat që janë të shëndetshëm. Po personat që janë me imunitet më të kompromituar, që janë më të dobët, që kanë probleme, domethënë kronike, siç janë diabeti, hipertensioni, smundjet kardiovaskulare, apo edhe ndonjë smundje tjetër që është kronike, në këto raste edhe mund të domethënë të keqësoj gjendjen e tyre shëndetësore, por në asë një mënyrë nuk është që të vijë në pyetje shëndet ose jetën e tyre. Me që kjo gjendje, po flasëm gjithmonë për personat cilët janë vakcinuar dhe personat të cilët e kalojnë këtë qoft me vështërsi ose pa vështërsi. Një informacion shumë tjesht, me që jemi të gripi, ose të tema e vakcinimit, në Evropë ose në botë, ma konkretisht, mrena vitit të pa vakcinuar vdesin përmi 500.000 njerëz, vetëm prej gripit të rëndonët. 10% që i krejtë këti totali është që e përfshin Evropën. Varsisht prej evidencave se ku i marim, që i bje dikon në mrenda vitit në Evropë, unë bje njetën, bje 50.000 persona nga gripi i rëndonët të pa vakcinuar, gjithmonë po flasëm të pa vakcinuar. Ndërsa të një në Kosovë, vakcinimi jo e dini që ka filluar në tetorin e vitit kaluar, dhe deri në momentin kër po flasëm, tani shefja e njësisë e vakcinimit, më njoftoj, deri sa isha rrugës për në studio të ju, më njoftoj se kemi kaluar 10.000, që ndëmë 10.200 doza janë administruar vetëm në komunën e Prishtines. Dëmë thonë që është një numër relativisht i mirë, edhe kjo nën kuptonë se po të mos ishin të vakcinuar, sa do të ishte numri i pacientve të që do të kërkonin shërbime shëndetësorë ose do të kërkonin ndihmë në institucionet tona. Po e përmendni vakcinimin, po duhet të mund të vakcinohen gjitha moshat, apo si funksionon, ose çfarë lloj vaksinimi është kjo? Po, shumë me vend. Realisht, vaksinimi është për gjithë. Para një kohë, dhe më thonë, para disa vitesh, kur Kosova nuk ka pas sasit mjaftushme të vaksinave, kanë qenë të ndara disa grupacione, për shumë fëmija din 5 vjetë, mi 65, personeli shëndetësor, personat me imunitet kompromituar, smundje kronike e kështu me radhë, mirë po tani mund të vaksinohen gjdo mosh, pa kunder indikacion. Me përjashtim, personat që kanë alergji në vezë, personat që kanë alergji në mishin e bardhë, edhe personat që kanë alergji në komponentën që e përmban vaksina. Për ndryshe, të gjitha kategorit e pacientve, ose klientve, pa marë parasysh gjendjen e tyre shëndetësore, po jo në gjendjen shëndetësore gripoze. Kemi parasysh persona që janë me simptomatologi të gripës, nuk është mirë të vaksinohen. Duhet të presin disa ditë, deri sa merët ose rimerët organizmi, imuniteti edhe pastaj mund të vaksinohen, po jo me njerë në fazën kur janë gjendjet gripoze. Për këtë edhe është mjeku i cili e cakton sa duhet apo jo të vaksinohet. Po flasë për smundjet kronike, të gjitha smundjet kronike, qofshin edhe ato terminale, nuk janë kunder indikacion për marjen e vaksines. Një informacion gjithashtu shtesë, sigurisht se keni marë informacion edhe prej medjave ose të tjera, se tani vaksinat tona janë 4 komponente, që nuk kuptonë se në përmjet një vaksine, ne e vaksinojmë për 4 loje ose shtande të virusve. I kemi 2 A dhe 2 B, nëse ju kujtohet, ose shumir ju kujtohet, gripi derave, para dështa 15-13 vjetë, kur ka bo kërdi, jo vetëm në Balkan, po dhe në Evropë dhe gjitha dej, këtë komponent tani e kemi në vaksin, që kemi parasysh me që nuk jënë bo vaksinimet, sikur se për COVID-in, SARS-CoV-2,
për këtë gripin e derave, edhe sensibilizimi sigurisht ka qenë më i pakt, ose më i vogël. Tani i marrin dy vaksinat A dhe 2, ose komponenta shtande, 2A dhe 2B, që nën kupton se personat të cilët vaksinohen në çdo kohë, prej tetori, dhe më thonë, dhe gjatë gjithë vitit, mos me prit, dhe më thonë, vetëm kohën sezonale, kur zakonisht vaksinohemi në pranverë, ose në vjesht, po munden në çdo kohë me u vaksinu, po zakonisht si fazë, është tetori deri në maj, që është ma i përshtatshëm, po edhe personat që kanë dëshirë, ose shfaqin interes për të vaksinuar, mund të vaksinohen në qendrat e miksis familjare, ku ka njësi të vaksinimit, në çdo kohë, dhe ka për gjithë personat, dhe më thonë të gjithë, dhe është me interes përmendet se gjithë aktuen pa pagesë. Do të thotë në institucionet publike të Republikës Kosovës nuk paguhet vaksina e cila merret. Okej. Okay. Do të thonë kjo është shumë e rëndësishme, por që gjithashtu e kemi edhe rastin ndoshta të gjithë ata të cilët po na shikojnë, që t'i këshillojmë që të mos kenë mundim, për shembull, nëse veç e kap gripi ose diçka, të mos kenë vështirësi. Po, edhe ashtu, edhe që ta shfrytëzojnë në rastin të shkojnë gjatë ditëve, gjatë vikendit ose ditëve në vazhdim, ti marrin këto vaksina që ta t'i kalojnë gjithçka më lehtë. Atëherë, do më thonë, kjo situatë nuk është shqetësuese si pas juve, doktor, por që me që po rezultojnë pacientët pozitiv, a ka pas ndo një reagim të institutit, apo nuk është e rëndësishme të ketë reagim, me qëse edhe po informojemi për mes medjave, apo si funksionë? Shumë bukur. Realisht, ne si implementu, si dhëns, ose ofrus shërbimeve shëndetësore, në baza javore, i raport, edhe ditore, i raportojmë institutit kombëtar të shëndetit publik për infekcionet qofshin, po më në smundjet, infektive dhe jongjitse. Për këtë arsye, instituti e ka departamentin e veçant, e cili analizon këto, dhe në momentin kër i merë të dhonat e i kompleton dhe i krason me vitet para prake, përfshi edhe vendet e rajonit, atëre del me kuptohet edhe del me rezultatet konkrete, me që Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës edhe bën monitorimin e gjendjes në baza ditore. Edhe për këtë arsye, asnjë institucion Kosovë që raporton se ka epidemie, ka kutadione, nuk është relevant edhe nuk duhet të dëgjohen, me që instituti është ai cili jep këtë dritën e jeshile, ose në njofton se është gjendja. Mirë po, mund t'ju themi se gjatë këtyre ditve, përfshi prej festave të para vitit të ri, këshnelave të vitit të ri, edhe këto ditve mrapa, më vjen keq se i kem marrë dhe shumicën e personeli shëndetësor për pushimeve. I kem, është, mundi me marrë parasysh kur shumica e tyre kanë planifikuar me mujtë të tonë një pushim, ne jemi detyruar me i të rjek, ose me i marrë edhe mjek, edhe infermjerë prej punës, prej pushimit me ardhë në punë, edhe në ato gjendje faktikisht edhe kam punuar. Une përmenda në një emision tash ka pas deri në 100 pacienta, edhe është komentuar ku është cilësia, ku është nuk po flasëm, ne se në po kemë dëshirë me pas një pacient, një mjek 100 pacient. Kjo të regon se Prishtina ka nevoj për mjek ma shumë. Arsuja është, ne shumë herë e përmendëm, jepëm shërbime, mbi 3 milion e gjysë shërbime i kemë dhonë për vitin e kalum, e Prishtina i ka 180.000 banorë, që është nonsens. Ne ofrojmë shërbime shëndetësore për gjithë ata që vinë kryeqytet, punojnë, deri në ora 4 shumica për i tyre dhe marrin shërbime, kthehen në vendet e tyre. Prishtina nuk ofron, ose institucionet e kujdesit parsor shëndetësor në Prishtinë nuk ofrojnë shërbime vetëm për numrin e banorëve këtu, po për gjithë ata edhe që vinë me punu, edhe numri i stafit është jashtëzakonisht i kufizuar. Kemi edhe personel shëndetësor, po edhe ndihmës që vini parasysh që KMF-ja ka mbi 700.000 punëtorë. Mi 700 punëtorë, që nën kupton është numër i madhë, po personel konkret, shëndetësor, mjek dhe infermjer, është shumë i kufizuar. Mirë, me që nëse jemi të kjo pjesë dhe jeni kryeshef i gjitha qendrave të mjekësisë familjare në krye qytet, të pas parasyshe përmendet edhe numrin e madhë të pacientve, si po ja delni, si po e menagjoni gjithë situatën në gjitha qendrat? Kjo është pytja ma e pështirë dhe kësha pas që dhe në studio me konë një njerë një ditë në zyrën tine. Kemi me pa telefonatën, se gjdo moment kemi telefonata kur dhe personeli jonë smuhët. Edhe ne i kemë për shemull gjdo qendrë miksis familjare ka 2, 3, 4 e dirin 5 e 6 mjek mrena një ndrimi. Edhe kur një ose 2 mjek janë të smuar edhe duhet të shkojnë, ose 2-3 infermjere, para me ndoni sa to duhet mu kompenzu disi. Edhe me u marë prej qendrave tjera, me u siel për shumë një qendrë caktume, nuk është ferë.
Se edhe ajo. Mirë po, shumë herë ne kemi një link të përbashkët që komunikojmë, edhe habitë sa solidar janë, edhe mjekët edhe infermierët mes veti, edhe gjithmonë shefave të njësive ju dalin në ndihmë. Po kjo e din se nesër mund të ndodhë edhe asaj shefës njësis tjetër. Për këtë arsye me shumë vështërsi, po shpresojmë që këtë muaj do të kemi edhe konkursin për plotësimin e stafit, vetëm jo vitin e kaluar kemi pas mbi 50 persona që kanë dalë në pension, që ato duhet të plotësohen, të bëhen kemi personel jo vetëm mjek e infermier, po edhe drejtimeve tjera, që kemi problem për shembull disa herë për radiolog, që nuk na paraqiten. Radiolog, edhe pse kemi konkursin e radiolog, ose për biokimist, e kështu me radhë, me që praksa private e ka bët vetën. Shumica shkojnë dhe punojnë në praksën private, mirë po, tash këtë konkursin e ri shpresoj që me marje në këtyre mjekve dhe infermiereve, sa do pak, do të zvoglojmë ose do të zbusim gjendjen që e kemi të menagjimit ashtu që e përmenet në fillim, deri në momentin e cenzusit të ri, dhe në momentin kër Prishtina do të bëjë regjistrimin faktik, dhe më në cenzusin e ri, do të qofim se neve sigurisht se edhe për 100% do të nga nevojitet staf. E atëre, është shumë alet me qenë edhe në pozitën tim edhe të shefave të njësive. Bukur. Po edhim se sa humanitare dhe sa profesion të ndishëm, këri po gjithmonë nuk ndale, ne kemi pa këto vite gjatë kohës kur mas shumë të ka pas nevoj se cili pacient krejt vendi unë. Por do të ndalimi, doktor, edhe të pjesat këthemi pak shumica e pacientve po vetë medikohen. Qatë u bana që i kanë të shpia, po mendojnë që e kalojnë me qatë pjesë, por që ana këshillon për gjithë shikuesit se atë duhet me i marrë vetë, apo duhet pa tjetër me arte të qendra e mjekësisë, ose qëfar cilat janë këshillat e juja? Faktikisht pyetjen e fundit e ke bërë më të mirë, do të ke lënë me qëllim të fund. Arsyeja është edhe për sensibilizim edhe të pacientëve tanë, edhe në kuadër të edukimit ose promovimit shëndetësor, qëllimit cilit është edhe ky emision, që pacientët, 90% e pacientëve cilët kanë gjendje gripoze, nuk vinë në institucione shëndetësore. Do të thonë mjekon, me që gjendja nuk është e vështërsuar. Po flasim gjithmonë kur këto gjendje avancohen ose bëhen më të acaruara, atëherë pacient kërkoi ndihmë në institucione shëndetësore. Fatkeqësisht kemi raste të tilla, siç e përmend, se kontrollohet një te mjeku e ato barna i merr prej familje. Po smundja është specifike. Domthonë edhe nëse infeksioni është i njëjtë, nuk është mosha e njëjtë, se ne e dimë edhe për kilogram pesh sa duhet me udhëmbari, çka duhet me dhon. Po për me qenë me alet, edhe për shikusit, po edhe për ata që në ndëgjojnë, edhe pacientën përgjithsi, duhet me ditë që marja e antibiotikve në asë një mënyrë nuk bënd të meret pa përshkrimin e recetës e mjekut. Fatkeqësisht, disa herë kemë përmenë, nuk është faja dhe i barnatoreve, se pacientat insistojnë, nuk e gjenë këtë barnatore, vazhdojnë tjetërën, deri sa e arrinë qëllimin, ata pacienta do të bredhin prej barnatore së barnatore, edhe është interesant se tregojnë, ne kemë kolegë edhe të farmacista, që thoi nuk e merë një kuti, po i merë 3-4 në vendin ku mund mi marë, edhe thotë hajtë se këto më vyjnë rezervë kur të më vyjët, ose kur të më duhen. Fatkeqësisht, këto barna po i qojnë edhe jashtë. Kur po talin, gjdo në zonje e barit, antibiotik që është pa përshkrim mjekut është kontrabandim, është ilegal. Përëndim nuk lejohet. Unë kam punu 4 vjetë me Amerikantë edhe në aeroport me t'i gjithë barna që nuk i kimi me përshkrim mjekut, duhet t'a japësh arsyetimin ka i ke marë. Ndërsa të ne fatkesisht, nuk po flasë vetëm antibiotik, të ne marrin edhe analgjetik shumë të fort, pa përshkrimin e barit, dëmonë recetën e mjekut, që sigurisht se në njëtë ardhme shumë të afert, kjo do të regulohet edhe, është reguluar me legjë, po edhe zbatushmëria do të vije në vend. Sa i përket këshilës për pacienta, në qofë se kanë këto gjendje dhe nuk kanë nevoj për me vizitu mjekun, atëre ma e mira e mundshme dhe mas shumë të që ndimon këto gjendje është regjimi shtratit. Pushimi është numër një, mbi gjitha barnat të cilat i merë. Arsyja është për shkak se organizmi edhe ashtu i raskapitun, në qofë se ka aktivitet e ngarkon organizmin edhe nuk mundet organizmi me u pregadit për me luftu. Për posë saj, sasia e madhe e longjeve, dhe mëndon uj, qajra, e kështu me radhë, duhet të rritet. Mundësisht të ngritet cilësia e marjes ushqimit me vitamina, minerale. Nuk është e thore të mere vitamina tabletare. Mjafton pem dhe perime të fresta, ato e regulojnë ose e ngritin imunitetin. Pastaj, që është
shumë me rëndësi, është që në qofë se gjendja temperaturat, ka temperaturë pacienti, është paracetamoli, 1 gram, 2 herë në ditë mjafton për gjitha moshat mbi 13 vjet, domthon, mbi moshën e tinejgjerit e deri në një moshë caktuar të shtyrë, 2 herë nga 1 gram është e mjaftueshme. Nuk ka nevojë të merren, çonë ndëgjoj pacienta që unë çdo 5-6 orë, çdo 3-4 orë marr, nuk ka nevojë. Paracetamoli është nga 500 gram unë ti marr 3 herë në ditë, domthon çdo 8 orë ose 2 herë mbrana 12 orëve. Çdo 12 orë nga 2 tableta, sasi të madhe të lëngjeve. Nëse ka dhimbje, mund të merr edhe ndonjë analgjetik, dhimbje muskulare, quhen barna ato steroide antiinflamatore ose non-steroid anti-inflammatory medications, që i lehtësojnë inflamacionin e muskujve, që e një ibuprofeni, diklofeni, kutadione, që dozat e cilave është mirë që të konsultohen me mjekun. Se unë e di edhe shof pacient që marrin doza shumë të mëdha, 800 miligram që 3 herë në ditë, se ka ardhur pacienti thotë, po këto janë doza military doses, i thonë që ushtarët i kanë marrë, për doza për shkak të kalimit një gjendje të caktuar, po jo pacientave. Për këtë arsye, ndoshta vetë numri i miligrave më i lartë mendoj që e të kalon malet. E të kalon malet, pikërisht. Po, një thonje edhe popullore, po e përdorim na si mjekësi, thotë gjendjet gripoze kalojnë zakonisht për 7 ditë me terapi, pa terapi me një javë. Ta shtjes gjithë vetë cilën njërë e gjenë. Po kemi persona që e përmenet në mes të fjalëve se dojnë me te i kalu shumë shpejt këtë gjendje. Gjendja e gripoze nuk te i kaluat bashkëne. Nuk ka anësi simptome, simptomatologia mund të zbutet pikrisht për shkak të kësaj terapie që është simptomatike. Nuk ka bari specifik që është për atë arsye dhe quhet simptomatike. Terapia, në qoftë se ka temperatur, merret antipiretiku, ka dhimbje analgjetiku, merren sasi të mëdha të lëngjeve, pushon pacienti, mundësisht, kur fillon me u rikuperu, del qëtitet e kemi gërmin të mrekullueshme, mirë po, në kohën kur ka këtë gjendjen akute, është mirë që të mbyllet në shtëpi edhe për mos me përhap në audiencë. Është smundje ngjitse. Për këtë edhe do është ta me pyto, është ngjitse? Pa diskutim, smundjet virale. Çdo smundje virale është smundje ngjitse, edhe vetë fjala, nëse është viroz, nuk kryen punë antibiotiku. Disa herë ndoshta e keni vrejt gjatë intervistës se kam përmend dhënien e antibiotikëve. Antibiotikët nuk kryen punë. Në vitin e kaluar e kemi bërë, domthonë çadra kryesore e Ministrisë Familjare, ekspertët tonë, mjekët tonë, specialistët tonë kanë bërë një audit mjekësor mbi dhënien e barnave parenterale, që ka dalë që është jashtëzakonisht i madh, po jo vetëm që e përmena për shkakt përshkrimit mjekëve tonë, po edhe për shkakt përshkrimit të mjekëve që vinë nga institucionet tjera, edhe dhënja ose sasia e dhënjes së barnave parenterale, gjithsesi me injeksione dhe infuzione duhet zvogëlohet. E dhash zotit që do të kthehemi në normalitet e infuzionet do t'i jekim komplet prej kujdesit parsor shëndetësor. Infuzionet nuk janë në kujdesin parsor shëndetësor. Kjo ka hy ose ka mbet për shkak të edini gjendjes pandemis COVID-19, më konkretisht në qendrën e mshirit e kem pas ekskluzivisht hapun për me menaxhu e COVID-in, si ndihmes për QKUK-ën, ose spitalin e nivelit terciar, me që si që dini, si Prishtinë nuk kem spital të qytetit, edhe jem munduar që në përmjet të mjekve të kujdesit parsor, ta lehtësojmë sa do pak atë fluksin e madhë nëse ju kujtohet të pacientve të cilet me 10-100 kanë vdek. Dëmëhon, ajo ka qenë një gjendje që ki kem dalëndim, po këto dhënja infuzioneve do të munduemi që mjekësim familjare të akthejmë në binare të amën të kujdesit preventiv dhe të mbajtjesë gjendjive kronike, caktimit termineve, caktimit tash është, e kini pa platformën, caktimit mjekut familjar. Prishtina do të fillon vetëm e 2 qendra njerë fillimisht, po kjo deri në përgaditjen e ambientit për ardhjen e sigurimeve shëndetsore. Edhe mjekësia familjare ku do në botë, nuk është mjekësi urgjente as emergjente. Është mjekësi që është për me e monitoru, me mbajt, me trajtu smundjet kronike, po pacient me ditë kone kanë mjek, edhe në përmjet ti, faktisht, a i do tjetë a i mjeku i cili e din se ku duhet me trajtu, po nivelin deri ku e trajton duhet me mbajt vetë. Pastaj, me pas komunikim tjash zakonshëm, edhe me mjekët e niveleve sekundare dhe terciare, dhash zoti, edhe në vitin këtë vetë ose vitin arshëm, fillon edhe ndërtimi i spitalit qytetit, edhe fillimisht ne duhet të kemi derën ose portën e komunikimit me spitalin e qytetit, pikrisht edhe për shkak të kësaj, për shembull në qendrën emergjente,
rastet më të shumta, më të shpeshta që i kem të referimit, i kem për Prishtinës, për jo pse është faji doktorve. Kujdesi parësor në qytetet tjera e ka një përparësi se ata i ordinon në spitalet e qyteteve. Ne munges kësaj drejt për drejt në emergjens edhe statistikisht dalëm që kem referu shumë. Kur del përqindja, mbi 80-90% ne i menaqojmë në qendër, po ata 10% në QKUK në emergjens është numër i madhë. Që do të ishte shumë ai vogël po të kishëm spitalin e qytetit. Bukur. Me shpresë që shumë më shpejt të qetësohet, stabilizohet gjithë gjendja në pjesën e shëndetësisë, edhe në qendrat e mjekësisë familjare. Doktor, duket që e kemi përfshirë gjithë mirë pjesën e informacionit të gripit sezonal. A kemi diçka tjetër për me informuar publikun? Faleminderit fillimisht për ftesën. Një emision shumë i qëllum, edhe pse realisht ndoshta shumica shikuesve na kanë parë neve të menaxhmentit që kemi pas në studio tjera, po kjo është edhe domethënë me qëllim të informimit sa më drejt edhe sa më të mirë të audiencës, qytetarëve tonë, për çka edhe jemi të përgatitur, domthonë ti tregojmë qytetarëve se nuk kanë nevojë për panik. Kjo është gjendje gripoze e cila do të vijë edhe në pranverë, do të vijë edhe në vjeshtën e ardhshme. Po nganjëherë ne e marrim kështu me Në kamet pak një pjesë. Po shpresoj se edhe stabilizimet, edhe në aspekte tjera të jetës Kosovë, do ta qetësojnë edhe këtë sistemin shëndetësor. Po besoj që krejt për fond, nëse më lejohet, kujdesi parësor shëndetësor, jo vetëm Prishtinë, se e udhëheqëm na si menaxhment, po flas në nivel të Kosovës, kudo që është, kujdesi parësor shëndetësor është për lakmi. Mungesa e barnave dhe disa gjërave tjera janë çështje pak më të lartë asaj të nivelit të kujdesit parësor. Është kujdes i cili është i pranuar nga Kolegji Mbretëror i Britanisë, domosë si specializim. Është kujdes i cili nuk dia keni vërejtë edhe infrastrukturën e ka jashtëzakonisht mirë të rregullone. Shumica prej jush vetëm le të kthehen janë 20 vjet mbrapa dhe le të dinë ku kanë shkuar. Unë kam punuar më njëherë mas luftës, jam kthyer prej Holandës, edhe ku kam ujtë kirurgjin plastike me studiu. Jam kthyer e kam punuar në katërsh afër medresës sa e qendra, kur kanë qenë kushtet të mjerushme të punës, në ndrimin e natës. Vetëm e bëj një krahasim prej asaj kohe e deri sot kur vjen ose e merr fëmin ose antarin e familjes, e shef pastër, e shef bukur. E shef personelin shëndetësor që janë jashtëzakonisht mirë trajnuar. Janë specialistat mjekësisë familjare, janë infermiere, pjesa dërmuese me bachelor dhe master. Që në atë kohë s'ke mujtë me imaginu se një infermiere jonja do tjetë me bachelor dhe master, e shumë prej tyre dhe profesoreshat fakultetit. Dhe bon është një levizje shumë e madhe kujdesin parësor shëndetësor që ka njerë nuk dojmë me pa, ndështë e kemë edhe parasyve. Për këtë arsye edhe një falenderim i veçantë, i jashtëzakonshëm shumë, për gjithë atë personal që jo vetëm këto ditë, po gjatë tërë kohës i japin shërbime shëndetësore pa fjallë, keni parasysh të kemi edhe pacientat pështirë, ne e kuptojmë, gjatë specializimit e kemi një modul atje menagjimi pacientit pështirë. E dim, shumica e pacientve për shkak gjendës shëndetësore që e kanë, nuk e shofin pjesën tjetër. Pa dhe ajo non, ajo motër, ajo gru që punon aty, ka punu e 8 orë, 10 orë, 12 orë, edhe ka dhonë shërbim. Në vend se ti falenderohet e se ti japët një buzqeshje, ajo shohat. Fatë këtë qështë, s'po du me mbjull me pesimizëm, se kemë edhe personi, edhe pacient, da e shofëm këto 20 vitet e fundit. Pacienti është avancuar edhe është edukuar në atë mas që habitesh, nuk mundesh me krasu, nuk pëthëm se kanë ndru si popull, po gjendja e mas luftës ka qenë një gjendje shumë e rëndë, e fështirë. E dini që lufta nuk bënë me remet, lufta ka pas dëmtimit jashtë zakonshme, për pos pasojave njerës, ke pas edhe pasoja në institucione, dëmonë në resurse fizike, tash ato i kemë regullu, është ngrit infrastruktura edhe njerëzore, edhe resurset humane edhe njerëzore, a duhet plëtsohen? Sigurisht se po. Mosha mesatare e mjekve në Kosovë, bazuar në odën e mjekve të Kosovës, është mosha em, 58 vjetë, 59. Dhe bëdonë mrena, një periude shumë të shkurt, na do dalim pension, duhet me mendu kush do të vjenë, si general. Shto kësaj edhe liberalizimin që mundin edhe me naik, po kjo nuk bëhet në asnjë mënyrë. Kosova është e mirë dhe ka vend për gjithë ata që dojnë me punu.
gjithmonë ata që dojnë me punu. Shumë mirë, doktor, që e përmendet pjesën, sidomos kjo pjesa e fundit, ne gjithmonë në emisionin hashtag Gjesi me kolegët tjera e përmendim pjesën e avancimit gjithmonë të pjesës shëndetësisë dhe stafit mjekësor, se sa të kujdesshëm janë si në pjesën e shërbimit, gjithashtu edhe me cilët edhe me gjithçka në për objekte shëndetësore, por që mirë that atë pjesën që populli kanë janë nuk don me pasë pacientët të cilët janë ose janë gjithmonë për zorin e tyre, askush nuk vjen me qef, por që nuk duan të shohin. E kem në parasysh edhe ata, ne gjatë takimeve, t'ju them drejtën, përpos, domthonë stafit mjekësor, infermierët e kanë takimet e vazhdueshme, edhe gjatë gjithë kohës marrin edhe këshilla që pa marr parasysh se çka vjen prej pacientit, duhet me u aprovu. Ai pacient nuk ka ardhë për qef. Pacienti realisht në institucione shëndetësore nuk vjen me pi kafe ose me shku në restoran. Pacienti ka ardhë për shkak një zori. Po dhe pacienti duhet me kuptu në qofë se ka të prit njerëz. Në krejt botën pritet. Besoni nëse më lejohet këtë në fund, me shtu, ishte një plak shumë simpatik. Edhe boni një ankesë se ka prit në një institucion të onin 2 orë. Edhe ne hynum kamerave dhe këqyrum 7 minuta. Edhe i tham, ogjë, 7 minuta janë në pytje. Tha, që a boni ju dalaveren kamera? Dë bënë, se për to janë 7 minuta 2 orë. Mirë po ishte plët koridori. Se mosha duhet respektohet, po kishte edhe smundje që duhet. Besoj që më kuptojnë edhe pjesa e pacientëve dhe audiencës, nuk është qëllimi me i kritiku. Ne jem aty për pacienta. Edhe se cili prej punëtorve shëndetësor. Po edhe ta një respekt nëse ja bojnë, e kam bo respektit dhe i vetë vetës, sepse e qelin rrugën për një komunikim shumë, një qasje tjetër, një hapje një dritare tjetër, një dere tjetër, për komunikim mjek pacient. Bukur. Doktor, faleminderit shumë, faleminderit së pari si staf mjekësor që jeni në përgjësi, që na shërëni vesh me fjallë ka njëherë, të cilën e kemi mëset të nevojshme. Edhe gjithashtu gjithë shërbimin që ja bëni gjithë popullit të vendit tonë. Faleminderit juve, është nasi. Faleminderit. Kjo buzëqeshje mjafton, dhe neve na shëron. Faleminderit juve.